Assalamu alaikum. Një ditë, mbretit i lindi një ide. Ideja ishte që të përzgjedhte njërin nga personat më kontributdhënës në qytetin e tij. Dhe për këtë, mbreti angazhoi 3 këshilltar, të cilët do t'ia përgatisnin kurorën e artë për t'ia vendosur personit i cili do ta meritonte këtë titull. Pas disa ditësh, u përhap lajmi në qytet nga mbreti se do të hapej një garë ku do të mund të konkuronin të gjithë kontributdhënësit dhe të paraqitnin veprat e tyre dhe pastaj njëri nga ta do të zgjidhej si më i suksesshmi i cili do ta mbarte kurorën e artë. Gara u hap. Shfaqën interesim shumë persona dhe aplikuan shumë prej tyre. Por këshilltarët vendosën që vetëm 3 prej tyre të shkonin në finale, ku njëri prej tyre do të zgjidhej edhe fituesi dhe do ta fitonte kurorën e artë. Dhe për përzgjedhjen e fituesit, mbreti organizoi një tubim ku paraqiten publiku i gjerë dhe mbreti po ashtu i cili do ta përzgjedhte edhe fituesin. Në garë morën pjesë 3 persona. I pari ishte një piktor, i cili kishte përgatitur disa piktura me pamje të mahnitshme, peisazhe me cilat i la gojhapur gjithë të pranishmit e po ashtu edhe mbretin. E gjithë të pranishmit i duar trokitën dhe e falendëruan. Dhe pas kësaj, piktori u kthye në vendin ku ishte duke qëndruar. I dyti ishte një shkencëtar, i cili me vete mbante disa libra me të cilat i paraqiti punimet e tij publikut të gjerë dhe mbretit. Pra, bëj fjalë për punimet shkencore me të cilat i bënte dobi popullit të tij. Dhe këtë e falenderuan të gjithë, Eduard Roketën, dhe pastaj edhe ky person u kthye në vendin ku qëndronte. I treti ishte një poet i cili kishte thurur disa vargje të mrekullueshme. Doli në skenë, i recitoi ato dhe të gjithë i la të mahnitur, i preku zemrat e të gjithë të pranishmeve. Dhe në fund fare, të gjithë e falenderuan Eduard Roketën dhe poeti u kthye në vendin ku qëndronte i ulur. Dhe pasi që të tre personat kishin paraqitur tashmë veprat e tyre, të gjithë publiku ishin interesuar se mbreti kë do ta zgjidhte fitues. Por befas, mbreti pa një grua të moshuar, e cila qëndronte afër këtyre 3 djembe, ju afrua dhe tha: "Po ti, do na shfaqesh kontributin tën apo si ke hallët?" Gruaja ja ktheu: "Jo, unë nuk kam për shfaqur diçka. Unë jam nëna e këtyre 3 djembe dhe kam ardhur këtu që të shoh se cili prej tyre do të jetë fitues dhe i përzgjedhur nga ajo që ta fitoj kurorën e artë." Mbreti i mahnitur doli në skenë dhe me një zë të lartë bërtiti: "Gara mbaroi. Kurorën e artë e meriton kjo nën, e cila ka rritur këta 3 burra të mëdhenj." Nuk ka profesion dhe mision më të fisëm se sa edukimi i fëmijëve. Kafshët si luani, tigri, elefanti e gjithë të tjerë lindin në një formë dhe vdesin të tillë. Por njerëzit lindin tabula rasa dhe lindet bashkë me të nevoja për t'u edukuar. Pra, person i fisëm, prind i fisëm, artist i fisëm është ai person i cili kontribon që këtë pjesë, tabula rasa, ta edukojmë në formën më të mirë. Ata prindër të pasur dhe intelektual, të cilët edukojnë fëmijët e tyre, padyshim se meritojnë respekt dhe janë kolos. Por respekt më të madh dhe kolos më të mëdhenj janë ata prindër të varfër, të cilët krahas vështirësive të tyre edukojnë dhe përvetësojnë fëmijët e tyre me vlera sublime. Pra, prodhojnë fëmijë të mirë edukuar, të suksesshëm dhe të aftë. Është magjike kur nga shtëpia një pastruesi rrugësh del një mjek i suksesshëm. Është magjike kur nga shtëpia një marangozi del një inxhinier i aftë. Është magjike kur nga shtëpia e një bujku del një politikan i ndershëm. Dhe është magjike kur nga shtëpia një hidrauliku del një gjykatës i drejtë. Çdo urë që ndërton inxhinieri, më parë atë e kanë ndërtuar babai dhe nëna e tij. Çdo mjek i cili shëron një të sëmurë, më parë atë e ka shëruar nëna dhe babai i tij. Dhe çdo person i cili edukon të tjerët, më parë atë e ka edukuar nëna dhe babai i tij. Çdo prind edukues është një hero, pavarësisht se në kokë nuk mban kurorën e artë.